Shoqata e menaxhimit të peshkimit ka rikthyer në vëmendje problemet e shumta të liçenit të Shkodrës, që sipas tyre po shkatërrojnë dita ditës këtë hapësirë ujore. Kryetari Ali Arusha e quajti krim ekonomik bllokimin që po i bëhet lëvizjes së peshkut nga deti në liçen dhe ana sjelltas. Kanë ardhur me pun praktik, dhe lanin që e ka bllokuar komplet bunën, edhe penarçishi që uni këtu jo, që e kanë bllokuar komplet anën tjetër të liçenit të Shkodrës. Pra kanë bashkëputjen e liçenit të Shkodrës me detin. Komplet, kja është një krim shumë i madhë ekonomik, se me tonelat peshku që lëviz prej detit në liçen, e anës jetës e kanë bloku komplet. Nuk ka absolutisht as i gryk të Dajlani, s'ka as i gryk këtu për me qarkullu peshku. Kryetari i shoqatës hedhë akuzat duke thënë se personat e angazhuar për menaxhimin e peshkimit në liçen nuk bëjnë punën. Kanë për detyrë me ban sistemimin e penerve, që mi është mangë kësaj katastrofe që i kanë bërë liçenit të Shkodrës. Këto s'kanë bërë absolutisht as i gjë. Kanë për detyrë me grumullu peshkun. Tash 7 vjet ka ardhur makina frigoriferike, nuk është grumullu i kokur peshkut. Ka 27 vjet që sa shtjell një rasat peshkut liçenit të Shkodrës. Ka ditë natë tash 27 vjet gjenerator e dinamit që i ke. Nën hutit deri në derdhjet bunës. Pavarësisht kërkesave të shumta pranë Ministrisë së Mjedisit, por shoqatën asgjë nuk ka ndryshuar në liçen. I kena bën letra. Kena shku sa e sa herë në drejtorinë e përgjithshme të ujnave. Kena bën debate për i këto punë e liçenit të Shkodrës. E kena hedhë në gjyqë, vetëm fjallë të bukra, asë një vendim edhe asë një gjas kanë marrë në praktik, për gjithë e në kënë mashtrimi që në kanë thamë. Në shumë raste, shoqata shqiptare menaxhimit të peshkimit ka hedhur akuzat të rënda sa i përket gjuetisë palishme në liçen dhe shkeljes flagrante të rregullave të peshkimit.